Janë ma të rëndësishmit në botë për mu, veç për prindrit. Jo, s'më ka ra me bo naj sen për ta hala. Prindrit janë kanë gjithmonë ata që më kanë këshillu, mos me shku rrugëve të këqija, mos me bo gjana që nuk jam e sigurt. Jena katër, jena une, mami, babi edhe gjyshja. Nështë për me shku dikon ose për me dalë me dikon atë diçka, gjithë mas pare veti babin tani. Babi nuk është që më thot najherë jo për naj sen. Po unë jam më përkdhel një në shpi, prej e vogël kështu jam kanë. Babin për gjithë shka, jam shumë i shtirë me babin për gjithë shka, nuk është naj sen që s'muj mi kallzu babin. Jetës do ta zgjedh babi. Nashta edhe po. A më tregon për kon kishe sakrifikuar pa menduar dy herë? Për prindrit, për kërkon tjetër. Për prind. Po. Për kon tjetër jo, a? Jo. A më tregon se janë të rëndësishëm për ty? Janë ma të rëndësishmit në botë për mu, veç për prindrit. Sakrificë veç për prindrit kishe bërë. A ke bërë ai sakrificë që ka qenë shumë e madhe për prindrit? Jo, s'më ka ra me bo naj sen për ta hala. Po që pa prit dy herë, Po, e kisha bo. cilat këshilla ti familjes i ke marrë që tash po të shërbejnë për jetë? Prindrit janë kanë gjithmonë ata që më kanë këshillu, mos me shku rrugëve të këqija, mos me bo gjana që nuk jam e sigurt, edhe që kjo. A tregon familjes sa jeni sa vetë? Jena katër, jena une, mami, babi edhe gjyshja. Ti je vetja? Po. Ke motër tjetër? Jo. Që ke marrë përkdhelura kështu. Faleminderit. A tregojnë a në familje arrin që je shumë a përkdhelura, a e ajo shëri që shpresë ishte. Po, unë jam më përkdhel një në shpi, prej e vogël kështu jam kanë. Ka shumë. Babi apo mami më shumë merr përkdhelje kështu. Babi, prej babit. E ki ma Po, ma për qefi po kështu. babin po. Cila tema ma shumë e babin folni për shembull çka folni? ma Babin për gjithë shka, jam shumë i shtirë me babin për gjithë shka, nuk është naj sen që s'muj mi kallzu babin. shumë? Çka për shembull për kran një temë kur i doni me bë diçka një plan babi. Që ti duhet me Nështë për me shku dikon ose për me dalë me dikon atë diçka, gjithë mas pare veti babin tani. Babi nuk është që më thot najherë jo për naj sen. Po kështu tolerues, a është ma shumë babi a mami për diçka që Babi. Babi ma shumë se mami. që ka e babit. Po. A më tregon, a xhelozon herë mami që ma shumë e babin je lidh kështu. Ja, jo, mami ka qefën apo ma shumë që jam e lidhne me babin. Çka të sugjeron për jetë ma shumë babi yt? Babi që me arrit ato që e kam qef, mos më nal, mos me lanë gjysë, më bo dikush njët. A ke pas dëshirë që fat me jetës do ta zgjedh babi? Nashta edhe po. Nashta edhe po, Po. sa mirë se rroll kush, dhe vajzave të reja ndoshta kish prit këto. Kish Nashta edhe besu që ndoshta kish ta gjet fatin e jetës që është duhet babi. po. Po, e shakon e sigurt e babi. Sa mirë, po vjen mirë. Po, faleminderit shumë. Po du një mesazh për gjithë vajzat, sidomos vajzat e reja, që ndoshta do të motivohen për jetë, një mesazh, një këshill që e kishe thënë. Që mos më nal një korr, arrini ato që keni qef, që e dojnë ato. Po ëndra jote cila ke? Me u bo një mjeke dikur, mjeke përgjithshme. Por kësaj ëndra cila është kjo ëndër tjetër që i ke? Veç me arrit qëto, mu bo mjeke dhe sen tjetër. Të uroj më të mirat. Faleminderit Kalofsh shumë, bukur, ditën e Faleminderit. mirë.